shkojmë të gjithë në parlament, gjithë me një qëllim. Votim me disë të do të të pysë për pjesën e senatit. Senati ka vendosur për gjustimin e tarifave. Që do të pysë. Edhe do të thuash pasaj atë që ti mendon, në kalgjidhje. Kurse ty do të pysë për pjesën që qarë do me qenë se jeni duke për gjustuar në dy vëndë ndryshme. Anginjet për qarë, anginjet për shkuar, qëfar do të thotë kjo kaze do të vazhdoni. Pare shumë këtë e në pyte që... Kush do flasin nga ju pastaj për pjesën që ndërhiu policia për fikjen e zjarrit. Keni një koment? Nuk ka asnjë problem. Është një problem. Sa veta mund të jeni? Krasuar me djerë një më pak kam përshqyve. Gati? Jemi si jemi 100 vetë. Se e mori balancën shumë ftoft. Përshëndetje Mirel, ndodhemi në Ministrinë e Arsimit ku një pjesë e protestuesve vijojnë të qëndrojnë pranë saj duke kërkuar në një farë mënyre dhe një zëri miratimin e gjithë ligjeve, tetë ligjeve të cilët ato janë në pritje të këtij vendimi. Megjithatë Senati i Universitetit të Tiranës ka vendosur ende sipas studentëve kjo nuk është zyrtare për gjysmimin e tarifave. Studentët në këtë mënyrë shprehen se kjo nuk mjafton pasi ato kanë kërkuar 8 kanë bërë 8 kërkesa dhe në këtë mënyrë kërkojnë që të realizohen të 8-a. Çfarë do thotë kjo për ju për gjysmimin e tarifave në Senatin Akademik të Tiranës? Atëherë, duke qenë se asgjë nuk është zyrtare dhe besojmë se ne kemi bërë shumë qartë qëndrimin tonë që thjesht një pikë nuk mjafton një nga pikat tona që janë 8 pika të kërkesa që është përgjysmimi tarifave, rregullimi kushteve. Është pika më rëndësishme. Një nga pikat më të rëndësishme, se nëse ti përgjysmon tarifat dhe konviktet edhe universitetet janë në të njëjtën. Ka edhe një VGM për rinovimin e tyre konviktet. Atëherë konviktet është një janë të dyja ndërlidhur me njëra tjetrën. Nëse ti bën konviktin pjesën ku studenti do rri, do flejë dhe do ushqet, duhet edhe pjesa tjetër se studenti është në universitet për studiuar, ne qoftë për studiuar. Duhet ne jemi unë personalisht vim nga Universiteti Bujqësor i Tiranës, Fakulteti Mjekësisë Veterinare dhe ne nuk kemi laboratore ku zhvillojmë ose sallë ku zhvillojmë praktika, nuk kemi sallë leksionesh ku tulemi. Vim gjest, fillojmë simin 8 gjys detyrohemi vim qym 6 të zëm një vend, një stol, as karrige nuk ka një stol që tulemi. Atëherë ne nuk kërkojmë thjesht dyer tualetesh ose nuk kërkojmë thjesht kushte konviktesh, ne kërkojmë që të rregullohen laboratoret dhe është në përgjithësi gjithë sistemi i arsimit të lartë ose më mirë thon ligji i arsimit të lartë është në kundërshtim me gjitha kërkesat që ne kemi bërë. Po s'kishte shikoni si një hap tërheqje nga kryeministria pasi ka plotësuar dy nga pikat nëse mund të quajmë të tjera nga 8 që ju keni kërkuar fillim. Tërheqje nga ministria? Nga kryeministria. Pasi ka vendosur në njëra senatit për përgjysmimin e tarifës dhe në anën tjetër kemi edhe një VGM në kryeministria për inovimin e konvikteve. Ata studentët e vërtet, ata që janë pa parti, kanë nisur protestën këtu. E ka nisur protestën këtu, por duke qenë se ky institucion është thjesht një godinë boshe, flas për pikat. Si? Jo për protestën, por flas për pikat. Do? E plotësuara, nëse mund t'i quajmë të tilla. A mund të quhet kjo një formë dialogimi jo. Dhe pranimi kërkesave tuaja? Jo, nuk mund të quhet një formë dialogimi sepse çdo dialog me kryeministrin është i paarritshëm, për vetë faktin se kryeministri edhe me Trumpin vë një dialog, a i prapë se prapë do dali fitimtarë, se është mjeshtër i artit mashtrimit. Flasim për pika konkrete. Pavarësisht kësaj, çfarë do të bëni? Ku do të zhvendoset protesta dhe si do të vijoj në orët në vijim apo edhe ditën e nesër? Atëre, protesta për momentin është tu. Akoma jemi të bashkuar, studentë janë të bashkuar, qoftë
te para kryeministris, qoftë këtu para ministris, nuk jemi të përçar, jemi një, kauza është e njëjtë. Fakti që jemi në dy vatra të ndryshme, le ta themi, nuk do me thënë se kjo është përçarje, nuk ekziston kjo fjalë përçarje. Thjesht studentët, nga që nuk kanë një përfaqësi të saktë, le të themi me persona konkret, jemi të lirë të bëjmë zgjedhje të ndryshme. Ky është një mënyrë agravimi. Disa kanë shkruar te kryeministria, dje e pa disa gjendë zoguizi. Kjo do me thënë agravim. Për nesër është menduar me qenë se është ditë e njëjtë dhe kemi parlament. Besojmë dhe bëjmë dhe thirrje që të gjithë të bashkohen me ne te parlamenti, do shkojmë para parlamentit, aty do zhvillohet protest. Po Mirel, ka pyetje nga studio? Krahasuar me ditët e tjera, pjesëmarrja është më e pakët, por studentët vazhdojnë të protestojnë dhe të qëndrojnë. Pasi sipas tyre realizimi kërkesave është primar. Megjithatë, pohojnë faktin tjetër se duke zgjedhur të protestojnë në dy mënyra të ndryshme, një para ministrisë dhe pjesa tjetër para kryeministrisë, edhe ka reduktuar pak numrin e tyre. Megjithatë, në ditët në vijim dhe sidomos ditët e nesërme, të gjithë studentët i kanë bërë thirrje njëri tjetrit dhe nëpërmjet rrjeteve sociale që të bashkohen para parlamentit për të protestuar dhe për të dhënë mesazhin e tyre në mënyrë demonstrative para të gjithë para parlamentarëve shqiptar. Thoha që jeni pak fare, kupton, mos doja thoha që jeni krahasuar me çfarë.